përpara, pavarësisht që kur është bë për hajr një vajzë, pleqët e tonë kanë thonë rob i yti e gjak jemi. Kur i kanë thonë ka që filani me ta lyp qikën. Do të thonë, pavarësisht kësaj që është shumë e vrasht, që indirekt në herët bën me menu që të gjithë shka bëni për me mytë nuk u zënë së është gjak jemi, megjithatë, bia kur ka ardhur në të pame, edhe nana, edhe baba, edhe krejt janë mundu me e shiku, do me thonë paraqitjen e saj. Me përqjella duket e mërzitur, a është e lumtur, shpesh herë tregojnë gjyshet tona që në mbrëmje kur kanë shku natën me flajt, burrat e vet i kanë pyetur çush po do këtë breqaja qik, a është e kënaqët, a mos po i bën zullum dikush? Pse se edhe baballarët e kanë pas shqetësimin nasht për fëmijët e tyre. E sot edhe baballarët, edhe nanat, sikur e largojnë atë përgjegjësinë e vet karshi fëmijëve. Apo don qështu, në rregull vazhdo. Jo, nuk është në rregull. Prindi nuk duhet me u dorëzu asnjëherë karshi fëmijës vet. Gjithmonë duhet me qenë i informuar çka po ndodh me çat fëmijë. Natyrisht duhet me ja respektu kufit. Po jo me leju gjithçka me kuptu nashta prej rrjeteve sociale se çka po ndodh me fëmijët tonë. Fundja pse je prind? Po tash një pjesë e madhe bëjnë emët të së drejtës që qika është rritën e djali është rritën edhe ta vendosin vetë, ne e themi amin. Ndodhë që nuk pajtohet me vendimin e tij apo të saj. Gjithsesi, me vendos vetë, kur njeri është i pjekun edhe është i rritën, ajo duhet me qenë e patjetërsueshme. Po para se me vendos, janë disa hapa bre që duhet me i kalu, janë disa çështje që duhet me u diskutu, se martesa nuk është lojë. Në herë të bëjnë me menu që e kanë marrë martesën si trip. Po martona, po ndana, do me thonë, nuk janë të pjekun, apo din paraprakisht, edhe nuk janë të vetëdijshëm që pikrisht martesa është lidhja më e fuqishme në mes të dy individëve. Mbi bazën e së cilës ndërtohet tani prap institucioni më i rëndësishëm shoqëror. E përgatiten individ për jetë, nuk janë të vetëdijshëm për çfarë. E prind janë ata që i zhdasht me emrime e me e baqet përgatitje.